Përshëndetje nga unë që Andresa Ramadane. Dhe unë Besnik Aliju. Emisioni jonë është 100% edukativ. Emision kjo ku trajtojnë kryesisht tema shëndetësore. Emisioni jonë është për çdo familje dhe emision kujtërohet vetëm në shkollën tonë, përkatësisht në profilin tonë, profilin e miksis. Kemi ardhur në emisionin e radhës për të diskutuar në bashkëpunim së alkoolit, si dhe këtë temë do ta prezantoj Edrin Sulejmani, maturant i miksis. Përshëndetje Edrin, mirëseerdha. Atë që farë është bashkëmëria nga alkoholi? Abuzimi nga alkoholi është nga 4 shkaqet më të shkaqta të vdekjes. Bashkëmëria nga alkoholi është një sëmundje komplekse, e cila përfshin marrjen e alkoolit për një kohë të gjatë, së sasi të tepër të saktë. Po ashtu ndërprerja e papritur e marrjes së alkoolit, që në shfaqjen e simptomave të pakëndshme, apo thundryshe simptomat e tërheqjes, përkatësisht abstinencës. Alkoholistët janë të varur fizikisht ndaj alkoolit, që të thotë se trupi i tyre e kërkon alkoolin, dhe për këtë arsye bëhen tolerantë ndaj alkoolit. Që të thotë se trupi i tyre vazhdimisht kërkon sasi më të mëdha ndaj alkoolit. Dhe për këtë arsye gjasat janë mjaft të mëdha që të rikthehen përsëri pirjes së pijeve alkoolike. Ata vazhdojnë të pinë përkundër pasojave të rënda shëndetësore, së psikologjike, së përkundër shkatërrimit të jetës së familjes së tyre. Rreth 17 milion amerikan abuzojnë me alkoolin, ku rreth gjysma atyre vazhdojnë të do të thotë janë të varur apo vazhdojnë të pinë alkool. Çfarë nxit bashkëpunimi ndaj alkoolit? Disa njerëz për dallim nga të tjerët janë të prirur për zhvillimin e bashkëpunisë ndaj alkoolit, dhe për këtë arsye këta persona kanë gjasa të mëdha për të zhvilluar alkoolizëm. Këta persona përveç prirjes për zhvillimin e bashkëpunisë ndaj alkoolit, janë të prirur edhe për zhvillimin e bashkëpunive të tjera, për shembull bashkëpunimin ndaj nikotinës. Cilat janë simptomat e bashkëpunisë ndaj alkoolit? Njerëzit shpesh mohojnë se kanë probleme, sa shpesh tentojnë që t'i fshehin simptomat të tyre, të cilat shfaqen kryesisht pas pirjes së pijeve alkoolike. Simptomat mund të paraqiten apo mund të manifestohen në formë të ndryshimeve fizike, ndryshimeve të sjelljes dhe ndryshimeve psikologjike. Ndryshimet e sjelljes mund të paraqiten në formë të pamundësisë së të qenëve të qenëve të pacientit për të kontrolluar veten pas fillimit të pirjes së pijeve alkoolike, po ashtu mungesa për punë, dëmtimi i vetes dhe të tjerëve, si dhe pamundësia pacientit për të kujtuar se çfarë ka bërë gjatë pirjes së pijeve alkoolike. Ndryshimet psikologjike mund të përfshijnë mbajtjen e pacientit nga depresioni, ankthi, shërbimet e gjumit së darresa. Ndërsa ndryshimet fizike mund të jenë të lidhura me dëmtime afatgjata apo kronike, si dhe të cilat kanë të bëjnë me, apo të cilat manifestohen me të dridhura, djersitje, mundim, palpitacion, mbjet të barku, vjedhje, ndonjëherë dhe diare, si dhe po ashtu me humbje të vedijes dhe zbërdhje. Si diagnostifikohet dashuria ndaj alkoolit? Alkoholizmi kryesisht diagnostikohet në bazë të historisë mjekësore, e cila flet për sjellje problematike të pacientit në shoqërisë në punë dhe për probleme psikologjike. Po ashtu flet për shfaqjen e shenjave të tolerancës, si dhe të abstinencës, gjithsesi të heqjes. Po ashtu mund të bëhen analiza hematologjike, gjithsesi testet të gjakut, të cilët të flasin për dëmtim të gjakut, dëmtim të veshjeve së mëqisë, si dhe po ashtu dëmtim të shëndetit në përgjithësi. Si trajtohet bashkëmëria nga alkoholi? Trajtimi ndryshon në varësi nga shkalla bashkëmërisë, si ose sa seriozisht alkoholi ka dëmtuar organet e trupit. Trajtimet e shkurtra mund të përfshijnë natykimin e pacientit, rreth rreziqeve të pijes, si dhe alinimet me alkool, të cilat në disa raste mund të ndihmojnë abuzuesit me alkool që të lënë pirjen e pijeve alkoolike. Trajtimi i suksesshëm kërkon që sipari i alkoolizuarit të besojë se bua nga një problem. Trajtimet mund të përfshijnë pasimin e planit 2 etapësh të rimë këmbjes, e cila përfshijnë abstinencën, gjithsesi të heqjen, edukimin, detoksifikimin, si dhe po ashtu mbështetjen e kolegëve. Po ashtu është rëndësishme gjetja një vend sërimi, gjetja një vendi pune, zgjidhja problemeve të tjera mjekësore, si dhe po ashtu rritja aftësisë përballuese për të mos rikthyer pirjes së pijeve alkoolike. Detoksifikimi, si pjesë e trajtimit, mund që në disa raste të manifestohet me simptoma të pakëndshme, siç janë dridhje, sulmet epileptike në raste të abstinencës, gjithsesi të heqjes, si dhe po ashtu deliriumi i cili paraqet në gjendje konfuze akute. Dhe për këtë arsye, mjeku detyrohet të përshkruajë disa medikamente apo disa ilaçe, të cilat do të zbosnin apo do të parandalojnë shfaqjen e këtyre simptomave, siç janë benzodiazepin, naltreksoni ose disulfiram. Çfarë preferoni të bëni me menaxhimin e bashkëmirisë në alkool? Duhet të bëni të sinqert, do të tregoni sa sapi. Duhet të kërkoni mbështetje nga mjeku juaj, grupet konsultuese, gjithsesi vetëm mësuese, po ashtu miqtë të afërmit. Po ashtu duhet të kuptoni se qëndrimi juaj ndaj tratimit është kyç nëse dëshironi të ndërprerni pirjen e pijeve alkoolike apo nëse dëshironi të riktheni pirjen e pijeve alkoolike.
rikthimi i pijes e pijeve alkoholike pas trajtimit është forma e sëmundjes, e cila kryesisht ka si etiologji simptomat e abstinencës gjithse të tërheqjes. Telefononi mjeku tuaj në qofse shfaqen simptomat të cilat flasin për pirje të pijeve alkoholike, siç janë diaret, të vjedhurat, ushtimet e gjoks, se dhe pashtu jashite të përcjellura me gjakderit. Telefononi mjeku tuaj në qofse vuani nga depresion. Çfarë preferoni të mos bëhet në mënaqimin e alkoolit? Mos pini alkool, mos shikoni se mos shëndoni me shokët të cilët konsumojnë apo pinë alkool, mos mbani në shtëpi alkool, mos e lëni mjekun tuaj kur ju pyet në lidhje me akuzimin ndaj alkoolit, mos e lëni interpretën e pijeve alkoolike vetëm sepse keni ndonjë ditë të vështirë apo ditë të keqe, se do të poshtë mos pini apo sa të ngjesh në mënaqim. Faleminderit. Faleminderit. Ky është emisioni 5 minuta shëndet, nga unë Besnik Aliju, dhe unë Qëndresa Ramadan. Miru pashtë, ndërri në emisionin tjetër.